Rritja e çmimit të karburantit duket se ka shtuar dhe tentativat e kontrabandistëve për të futur sasi të mëdha nafte, benzine dhe gazi pa paguar taksat në vendin ton. Kohë të fundit janë kapur disa raste të futjes së naftës kontraband. Ditën e hënë në portin e Durrësit u sekuestruan 2200 ton naftë sipas policisë dyshuar kontraband me origjinë nga Libia dhe destinacion kishte Shqipërinë. Policia theksoi në njoftimin zyrtar se hetimi për rastin në fjalë ka nisur disa muaj më parë, duke nënkuptuar që kjo anije mund të ketë kryer dhe erë të tjera kontraband. Dyshimi shtohet dhe më shumë nisur nga dëshmia e kapitenit libanes të anijes. Ai ka treguar se ka ardhur tre herë në vendin ton brenda 2 muajve të fundit dhe naftën e kishte marrë tek kompania shtetërore në Libi. Kompania që e kishte porositur nuk e pranoi ngarkesën dhe në këtë moment erdhi kapiteneria dhe struktura të tjera duke bërë veprimet. Ne jemi konform rregullave, nuk bëjmë kontraband. Kompania pritëse paguan vetëm pasi ka marrë ngarkesën dhe e ka magazinuar. Në këtë rast kompania pritëse nuk e pranoi ngarkesën. Arsyen nuk e di. Ne kemi ardhur edhe herë të tjera në Shqipëri dhe s'kemi pasur asnjë problem. Këtë radh nuk e di pse nuk e pranuan ngarkesën që kishin porositur. Papritur na mori pronari i kompanisë dhe na tha se do prisni pasi kompania shqiptare kishte kërkuar ulje çmimi. Për t'u theksuar është se policia ka arrestuar deri tani ekuipazhin e uajtanies dhe në pranga nuk e rën asnjë shqiptar, madje në njoftim nuk jepen detaje se kush ishte porositësi i sasisë së madhe të karburantit. Ky nuk është rasti i parë që muajt e fundit sekuestrohet naftë kontraband. Jo më larg se sot, policia kapi 2 ton naftë kontraband në Tiranë, ku një qytetare kishte kthyer shtëpinë në cisternë karburanti dhe dyshohet se ja shiste përdoruesve të makinave. 23 korik u kap në një anije të vogël 80.000 litra naftë kontraband. Për këtë rast u arrestuan disa persona, përfshi dhe administratorin e kompanisë që kishte në pronësi mjetin lundrues. Në 7 shtator, policia kapi dhe 25.000 litra naftë kontraband, pasi nuk ishin paguar taksat. Gjatë muajve të fundit, tatimet kanë raportuar rënje të sasisë së karburantit, të zhdoganuar në vend, duke e referuar treguesit rritjes së çmimit. Por duket se një dorë të mirë në drejtim të rënjes së sasisë së karburanteve të zhdoganuara e ka dhënë dhe sasia e futur kontraband. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.